Deputeti PS-s po zhduk provat, hoqë nga palati dykate pa lejë në Durrës. Ish deputetët e PD-s Luciana Boçi dhe Fatbardha Kadiu, gjatë inspektimit të grupit të punës në Durrës, kanë akuzuar deputetin e PS-s Sadri Abazi se ka zhdukur provat e kateve shtesë në palatin e tij në këtë qytet. Boçi thekson se Sadri Abazi është parë i buzëqeshur teksa dilte nga kantieri në Durrës, ku ka shkuar për të hequr dy katet pa lejë në godinën që po ndërton. Gjatë inspektimeve si grupi ngritur nga PD me ish deputetin e Durrësit, Fatbardha Kadiu, në zonën e pistë Iliria, për të parë nga afër dhe inventarizuar dëmet e tërmetit, pam aty dhe deputetin e PS, Sadri Abazi. Shumë i shqetësuar, por i buzëqeshur, si të shihet në foto, kishte ardhur për çfarë? Për njerëzit? As mos e mendoni, kishte ardhur për të zhdukur gjurmët e ndërtimit abuzues në pallatin e vet, të dëmtuar në përmasa të frikshme. Pasi kishte hequr me shpejtësi dy katet pa lejë që shihen qartë në foto, ka nisur me urgjencë zhdukjen e provave abuzuese. Pas këtij fakti tronditës që nuk është i vetmi, disa pyetje lindin për Ramën. Kush duhet të hyjë në burg tani? Pse lejohet zhdukja e provave? Kush ja dha lejen Abazit? Po katet pa lejë? Po prokuroria ku është? Kjo është e vërteta që kërkon të fshi Rama në pufonizmat e tij. Përgjegjësit e katastrofës i kanë krah duke nisur nga gjushi, Abazi e të tjerë. Përgjegjësi kryesor është ai vetë si mbjellës i shkatërimit në Tiranë, thekson Boçi.